Është një qatosh gati për ndeshjen e tij të madhe dhe për titullin e botës WBF. Por si gjithmonë boksieri nga Durrësi nuk ka preferuar të bëjë premtime. Është së thjesht. Japësh fjalë domethënë premtosh, por janë përgatitur aq mirë me dy trajnerët e mi Luigi dhe Nikolën. Sa kur do të ndali përpara, unë do jem gjithë gjendje të vërtetë. Besoj se qata e dha atë fjalën e tij. Dhe unë jam bindur që Ringo do të tregoj vërtetësinë se kur do ta gëzoj këtë Bokseri 34 vjeçar Vitor Saka a shprehur kënaqësinë e tij që i është dhënë mundësia të garojë për titullin botror. Në konferencën për shtypa i tha se shpreson të jetë një ndeshje e fortë dhe falenderon autoritetet për organizimin. Në procedurën e peshimit bokseri shqiptar është rreth 1 kg më i lehtë se portugezi, 71.4 qato dhe 72.5 sa, por qato është disa centimetra më i gjatë. Në mbrëmjen e së premtes do të ketë edhe ndeshje të tjera për peshat e leta. Por ky breziar do të diskutohet në ndeshjen e fundit mes Kreshnik Qatos dhe Viktor Sa.